isa politinë kanë 3 vjet në Kleçk i plagosur. E kanë shtimbuar për me kallëzu kur s'ia zëm baraktari. Me maltretu. Me maltretu, edhe s'ka kallëzu. Po shkoj ti tu, për para ka vetën. Virë, noi virë, noi, po doim me shkon kush. Po sot vi se to ti njëri a thet shkova, shkova, e shkon edhe kryn punët. Unë jam Haki Xhemal Sefer Bardhesi. I lindun jam në Kleçk. 55-ën. Pe i Kleçkët kena kalu këtu një fshat lugë, kena një 8-9 vjetë, kushtet fështira, baba në ka rritë, në ka mojtë me drunë. Ka shqitë drunë, ka punuë natën, ditën. I në konën 7 vlazën, një motër, kushtet fështira. Shkollimi ka qenë shumë i lartë me arë në shkollë, klasën e parë, këmë kërri prej lugave, në dobroj, o kolo që i te ngu. Kom shkoj shkoj. Kom kem shku. Më ka bli baba një parë qizme, ka rinë këtu i për shpijës, klasën e parë, njëra më ka me të lëshk, e këmë hupë qizme një marë të shpija, tu kajtë gjyshja më thash ka, po, thash e këmë hupë qizme në qyshë, ke hupë. Këmë hupë shtu më ka me qizme janë në lëshk, e në shku e këna gjithë qizme. Aty këna pasën jetën pak ma shtirë, nuk këna ne shumë aty, një 8-9 vjetë, këna arë kështu në magure, atëri i ambulantës, i shkollës, i punës, kushtet pak më të mira. Shkollën e këna kry këtu shumë vlasnit magure, atëherë ka qenë me emën, s'pja për mani emën e të shkollës. Shkolla ka qenë shumë e fort, po thonë nështë atëri herë, se tashtë. Se po thonë? Ka qenë disiplina e mësusi, kur ka i mësi arsimtari në klasë, së një më miza. Tashtë vjen keq edhe me thonë, tash ajnë parlament se ka, kontrol asë përshon. Vjen keq me përmeni atina, emin së përdu me përmeni, këtu respektoj mo. Kryet mledhja, burë do dolin sigur njerës, e jo bau sigur ditë. A kishë i kushte për shkollim atër? Kushte, aty, këtu kur erdo pak bonu pak ma shumë, pak ma libra, pak ka një qonte, pak jeta pak ma e mirë, pak bujqësia ke u zhvillu pak ma mirë, këtu. Minjerin e pas këtu ofër, një aqë hini këtu në minjerë, atërë rruga kone mirë, për, sa më përme jetu, e. Rëmë t'i përshpje, t'i vjetë ka, ndrujit, jetë alushi, e që shtu këna kalu. Shkollën fillore këmë kryu këtu, mas se këmë kryu shkollën fillore këtu, këmë shku në Zanat, në Prishtinë, 3 vjetë, për automekanikë. Atje këmë kryu, edhe atje me pak me vështërsina, autobusi, pritja, Po. Pak si dorë. Po, pak dorë, pak desh, pak. Po. Nuk i shumë veshën sikur ata qytetarë të ishin pak më. Masi. Dhe pas pak çmi thon pak një fartutë, një fartutë, diskriminimi e pije ty në qytetit. Po. Se kur ti po ka kpushtet e çikse çyrke dyqyrsi. Po. Po. Au nishi ju kesh në Po, ni kur janë ani shumë kesh, po na kanë ne pak më fshatar, pak si matukën ani. Po. Pak matukën. You know, Në autobus këna ardhën, ora 8 të konë, kër ka ardhën autobus, gjithmonë në fund të autobusit atje, këna knu kongë patriotike, me mandolinë, këna pas në shokët, që kanë qenë në shkollë për mësus, atje shkollë normale. Atëherë kemë knu në verë hoqës, se këna knu Kosovës, në knu Shaban Palurës, e Azem Bejtës, e këtë kongë patriotike, edhe kanë qëllu dhe vëzitë sa sërë, po kur s'na kanë pengua. A po? Ja, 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 heqë kënoj shumë atje, vishu të tejë këtu. A su të të shë jasë? Jo, jo, më tutë që heqë e heqë, por që më si më përmene ka tuta. Një rast, në klasë aty, kështë prunë jo një album të Shqipnijës, e në Verhoxha, në kam aty. Edhe, thëtë, më zgjidhë një 5-6 vetë shokë, thëtë me ardhë me këqyra ato. Kur e në Verhoxha në fotografi si kësa pa. Kur e këmë po ato në kam, kështë farë fotografie. Pa. Dhe të vetë, i këna morë 5 banka, i këna qitë derës klasës me mshelë, që me ardhë, dikush me thirë, më së më nëzëri, e aty këmë po atë album, edhe këmë kajtën, tonë këna kajtë. Edhe ori marë, i këmë të regu gjyshit, babas kështu, kështu, jo, bre, birës, bënë me këqyutë, së i qojnë burgë, i qojtë, po merë shonësa, ta ne me prurë në shpi, ato me po të shpi. E, qështu... E, te fëminia, po në orëm... Ok, fal. Fal, fal, fal. Te fëminia, po du me ditë që shjetoj shi atër, se po ndu këtë ka njëtu më shumë antarën. Na, baba jam i ka posh 7.000. Mm-hmm. Mijgja i ka posh njën i 10. Njën i ka posh 6-7.
gjyshen gjall, gjyshen babën gjall, atë gjyshin kret. Kena pas odën e madhe, kena pas mosafir shumë. Atëherë vishin me bujt, me shtaz, vike këtu në shkun pazar, ne i ke dy dit. Ne une në këm pasën bacic, ka pas probleme, shka me qic, shka me bon, shka me sis. Se cili ka pas atë detyre? Babën në këm pas i zëti shpijës, i kryministri i sotit, me shit, me ble, me bon këtu. Gjyshin këm pas president, a e vish ka ne e nërë, që e li borën e ka pas, ngoj, dohon me pib, me prit më safir, mirë se ke ardhë, zoti që përblirë që kenaj. A i respektoj shi atër për shumë prit më safir, gjyshin? Më safir, gjyshja, gjyshin kur ullë prit se kam. Babën e këm pasën, se të përgaloj për temës e në temës, kënë ta. Babën, unë si, kur prej klasës 6, 7, 8, e te ju martu edhe mësi ju martu, kur s'kum shku në dhomë, me shku me plenjt, pa shku me 90 minuta me babën. Mu konsultua për gjithë shka. Ani më kur u martuva, kur u rrisa. Po koni farë respekti në respekti. Kur bizjallart ullë nuk i kom pritën. Në gjeni, ata, ty të rjerë ga një lëvit, najna që më kom. Një plak me kalu kësajde, o, ku jemi gja filan, që që jemi gja filan, si jemi gja filan. Edhe, o konë, traditë konë edhe për prindve që ashtu, në kanë respektuar. Në kanë në uzuar. Në kanë në uzuar. Në kanë në uzuar. E sot, apo respektuar? E sot, falimderis për pyqjen, sot vlajës të i bënd respektuar në heqë, gjalli vlajës për heqë, po të falimderu zotit, na jem një familje këtu apet kompakte, këtu kur vinë të api gërbetit, kur vinë ta të buhëm rrimë bashkë, unë jem majmolli të shpityne, më thirin, më qojnë në restorane, më qojnë në dreka, më qojnë shëtitje, në prevala, tje, ku janë ato, që janë që që këmë ditu në eqë ato ku janë kur, me që këmë po për mes në ashtë të televizoj, më shëtitin, më lejnë tesa të reja, më lejnë këpuca të reja, më lejnë gjithë shka, më respektojnë, unë, po thunë, për familje teme, a kështu shka shë, përgjithsi, që e keqë shumë keqë. Përgjithsi, edhe, po thëmë, nështë ashtu dhe pak fetarist, i desh nona, nuk ka vitet të vorët heqë. Përin, duhet të kryshë të nona, se, a nona nuk desh javë për javë, as muj për muj, as vjetë për vjetë. Njëherë njëtë nona desh, gjyshi, baba, kaja, ma vitë, me jemë, tash, po pretendojnë do që jo si muslimon, a jemë muslimon, e po dolin hera njëra njëra, mësë me paskon muslimonizmin, na, sot ishëm këtësër, se feja ortodokse, është e këtyne. Kishën të kishë marrë që të, shka kishë ditë djallë jam, kushë vërtaja unë aje, po të në thonë prindë, më zboni s'ka bojnë sërët, më si nëshoni gjëllëf, s'ka në shojnë zëmë, më si nëshoni flokë, s'ka në shojnë ata, më si vesh një pantolë të këqi, s'ka e veshin ata, gjithmonë një narue, të kundër të në atyne me bo. Më zbe kotë lidhë me veprat e tyne, me punë të tyne. E prind apo respektohen që ashtu një qështë e keni posë ju respektin? Prind, une, prind, baba jam, rame t'i përshpjet, t'i e ka posë anë në gjemaj kleçka. Une, në kom për vlasën, tonën më ka thonë që une kom desë ma shumë, t'i une kom këtyrë. Une ja kom prej dhe thëjtë. Ja kom prej dhe thëjtë, e kom rruë, e kom pastruë, këtë. Më ka thonë qërëve djali janë, shkë pasë thënda. Gjysën e kësa që për më bëndë i mu, s'kanë më të bëthë mija to. Po, falinderit për Zotit, po, sa du më respektojnë gjithë. Shkujnë me në qytetë, dje bashkë ati, gjysa baba në bërë rrësha, mulla, ato, kresh ka të bëni unë i ha. Ta është plesë, ato shka i kanë pa pare si kanë asë një. Pa pare, shka i kanë me pare i kanë. Shka tu shkanë me pare, shka i në të me pare. Dohan ka me pi, dohan ka me pi. Tesha ka me veshë, me fjetë ka ati, pa pare s'ka kërë gjënë. Respekt si ka. Me hi reja mi thonë, mirë mëngjes i babë, avëqova, vjetët si ka kalu natës, to se ka. Gruja për të e ashtu, së di jo. Mo vlavje, migja e ato, ato kretë, kretë. Ato është ka në papare, nuk janë. Si për para. Në është ta koha, konë për me hongërë, me pje, konë pak ma dëbë, të atyre. E ta është, ka me hongërë mjaftë, ka me pje mjaftë, ka me rëtë. Që të tonë rritën, unë rri, 4-5 vetë, nuk vinë me nejstu me më kurë. A më respektu, më respektuin, o ku je, ku jo fje, po jeta është sukur shuploka dorës knena, sot me këto knena, orë njojtë, sot është njojtë kemë këto. Kësha pas qefë që djemë të ri,
me konë shumë matrat cilësum, matrat spektushum, ta shti, ato të një shkasion për me folet, djemë të ri fort nuk kanë dhe fajsat, dhe në qytet vajzat jenë degenerume. Veshë është të degenerume, e shërës, ki qore pak qyrë, ki sot me kohë pjekët kjo e mu është grushtet dhe hanë. Shumë ta spjegu ma masi. Po, gratë, përgjësi, femnat, nonat, nëjse, nështë po thomë nona jeme, po nërëse nërë, ma shumë jenë tranu të ashtë se për para. Buri është burë, respektuar për burë. Edhe burëni do të me respektu gruën në ato mënyrët e veta, në ato fjallët e veta, në ato punët e veta. Po shkoj që tu, për para ka vetën, vjerë, noj, vjerë, noj, po dojnë me shkun kështë. Po, së të visë to, ti njeri, a e thërë të shkova, shkova, e, që shkojnë edhe kryin punët e. Qështu? Ma herë nështë oko ma mirë që këj raporti burë me grupë? Pa, boba jam, rëmët i po shpiti, ka po të grunë ljarë pisenikit, të gjithë. Po, 3 ditë, 4 ditë, një o përpara ka që bo lutin për me shku të në pëqina tje. Po ti njeri, kër i kemë punë, që që kemë punë, të ka me bo, jo për krymë dhe këto, për bojmë dhe këto, tani, me shku. Sot s'ka me vetas kujë, veç, po e se kërën edhe hadë dhe qëma, dhe shkujmë. Po, e martesat, apo dalojmë shumë, nësi jemi qëtu për shumë, qëshim po ma heret dhe qëshpo... Martesat, une ju martuë me gjithë vla, për një ditë. Këna pas gratë motra, dhe binoke. A bashkë e keni bo një ditë dasme? Një ditë e këna bo dasme. Dasme në këna bo të male, me këngatarë, me tupana, me kësë. A ko këtë nëtësi që e dasme? Aja dasme me pas kohet inqizumër së kërësët kjo këtu, me malonën pale se sa nuk e kësha dhonë. Aty ka pas bura, aty ka pas fjallë, aty ka pas mahi, aty ka pas kong, aty ka pasën gjithë shka pozitive. Shyre të ko? Buka kër ka ardhen, kanë hongër 20 vetë me një pjatë, për thëmë, një kalanica një ditë, kanë hongër. Kanë hongër, sa nështë, shumë më konësit. Po ndukët, kanë zgotë martesat edhe me ditë atër? Po, ta është i vjekes, me thëmë, vërliv duhe, një mujtë ditë për para, kër e kanë do vadën për mu martunë dhe qaj vëllau e rameti për shpizim, kanë rujetaj, o konën plët bia, plët musafirë, plët këj shqipë, lëtë një mujtë ditë për para. Mas dhe javë jo shumë mujtë, javë në fundit, veç, asë, kanë ardhë dhe ma shumë. Ma të premëtën e shtonën e dilën e tanën e, ka pasën shumë saferë, ka pasën pritje, ka pasën knaqësi, ka pasën gjitha, në konën. Po, të ashtë, nështë ta mundë ndokën ato të mira, po i generatës të rejë nuk i ndokën. Unë e u rejë së të darësëm në ato që i bëhen në rësëranë. Shumë e urej, edhe bje keq me full, nështë asështë për në me full këto. Për zotën, për i safë, bombat javqes, një, dy, tri, katra. Javqes bombat aty, ta, të generune. Dhe generune për aty dhe farpuna si, se va, asë mërë me mërëve shkapatet, asë ka kënej, asë ka tha, asë kërë që. Aja do pak me harë, dishka pak ma mirë, ka që aty dhe sane, a më këna qimë, keshë, veç e ke povë, e ke po, a mo me folë, s'ke folë me thonë, asë se di kështë ka. Qështu është? Të njerë nështë ta martesat jenë bo pak ma ndryshe se, për shambull, grumë nështë ta nuk i ke po, diri sa e martu, për shambull, a të rushtu edhe kështu me nësit jenë. E vërtet që se ke po, edhe kur se këm po. I më feju e këtej që atë në që këm morë, po se këm shu kur. Ty po drejtojnë atër, si djali, ti dy vjetë kalion me to, nështë ta je i martu në falë. I dy jetë kalën me të tri jetë me të, lëllas për mdo këtë kërëj një mujë, po të ku ke mara para dy jetë, ka ju tre të ndit, katë ndit, me kuptu kështë të ka. Se po dohen që ka të shumë? Se po vinë dhejtë ndomja, për shumë, shpesh po ndomja? Se, për para ka pos një lidhje, o kom si ti, o kom si ti e konën daja, si të konën aja njëna, së ti e gjonë rrugë, baba jëtë, nuk e din në asti që ke, dhe baba i vajzës nuk e din që më konë me kalu. Dy vjetë, tri kalon, mas një mujë ka të dhe të ola, babe, këm gjithë një djallë, qështu, qështu, kush është tajtë që jeti prej ardhen, ka hërës të gjithë, edhe, jodha pa dana. Edhe, pa dana që është pa dana, keqë. E ma herët, a i në bëndë domje? I në bëndë domje, veç për shumë punë të liga, për
Pa e veprat liga, o ditë për shkanë zhot gruja. Për moral, në si duke. Për moral, edhe për një dy qera që, se ane po, ato s'pi përmenu, shumica morali o konën në pytje, e për shtap, o në shusën, për stresat, po o në shuë dhe e për du me thonë në shtatë sërse, nëse o konë në usë që hajnë, nëse o konë... Ka pos arsye ma të forta. Po arsye të shumë të forta me njerës, me dërzënje, pëse pensione, që pensione. Sot në është ta ma në rrushë? Ja, sot me në rrushë, pensione, dhe dhe në gjithë, gjithë i vanë në 3-4 mujë, 5-6 mujë, një vjetë, a e nësënë, se nësënë, që dhe në le fajtuar, kom e le fajtuar të ashtë? Fajtuar një dy portë? Te periulla e lufta, se ju ka prejk lufta shumë jo, ose a kina histori? Kjo lufta e fundit nuk në ka prejk në familje. Po. Në farefis po, a në familje tonë nuk ka prejkën. Lufta e turqë, gjënë turqëve, lufta me ata në ka prejkën, mu e gjyshi mu ka vra, edhe stërgjyshi mu ka vra, prej pej Serbijës. Dy këshërejnë vra në grytë Saralevës, edhe njoni e ka pasemi në Shaban, njoni e Recep. Kër i kanë prumë prej grytë Saralevës se mi varrosë në Kleçkë, thua se qa që në këtë ri edhe në këtë shnosh, ka orë gjoki të kulluat për në kërë i kanë prumë. Po për me ditë ku janë kanë varrosën edhe kërë, ati i kanë varrosën të dy liga, lisa, dy deks, lisa mdaj. Dhe njoni e banu, kënjena varu Shaboni, kënjena varu Recepi. Edhe, i kena po, me ditë kur, edhe mës luftët, mës tashtë, ata janë vorosë në vërëtët e dëshmorëve në Kleçkë. Edhe gjyshi janë bardhajci, edhe seferi, 10 burrat Kleçkës janë vraktit. Kleçka, ta është du me lullidu në pak për Kleçkë, se u kom linda aty, Kleçka o konë vend strehim edhe i balistave, edhe i koçakve, edhe kush ka lypë stërhema të ju ka qëtë. Unë e këmë një për gjyshit tem, sërgjyshit, mi gja e i, si, se për Isa Polidini ka ne 3 vjetë në Kleçkë i plagosër. I plagosë ka ne. Ka pos mjekin prej Milanovicit, Shkozës të urët, ka ardhë dhe ka shëruar. Me Isa Polidini në. Ka ne në Kleçkë. Ka dërshmi gjalla që kanë, gjinja që ka ne. Ruska Boshi ka ne në Kleçkë. Hasan Hysen Budakova ka nejnë Kleçkë, e shumë qërë. Luftën e dytë botënore ka nejnë qazim barektari, me 52 balista ka nejnë tonë dimnin ka nejnë familje tonë. Baba jam, Gjemal Bardhes Seferi, ju ka që bukë. Edhe Banushi, edhe Halili, edhe se ju kanë që bukë. Edhe i kanë shumë litë për me hupë tragën ku ka nejnë natë rëthinë aty. I kanë shullit. Edhe, është shumë një karakteristike e modhe, Panushin e kanë zonë partizantë edhe kanë shlinë borë, deshë e kanë deshë, kërë ka bonona vetë. E kanë shlinë borë, për me kalëzu, ku është qazim barektari? Me maltërtu, edhe s'ka kalëzu. E kanë zërë dorën, kur s'kalëzaj? E ja kanë rruvanin e borës, se mëse kanë rruvanin, kur s'ka të regu? Panushin, Baba jam ka pasën historitë gjatë me këta balista edhe stjiri jaj, ta kanë premtu që masi të kryhet lufta dytë botënore, dhe të bëhëm Shqipënia madhe. Po. Kosova, Shqipënia, masi të bëhëm Shqipënia madhe. Qështu. Apo të vjenë në rëmë përshamull kur peshe rinin që vëdolin shumë e jurë që akin hikë përshamull me gjenerota për qitë ven, ta shrinia vëdolin goti për ditë për i venit. Qysh po do këti kur peshe? Une me nërë, s'mi me nërë, djali më ka shku para një mujdite, në Finland, para s'fule me ta, para se ishe atë ka orë, thash apë këthejes, ati i qenë më këtuj nesra. Thash jo nesra, më këmë qëtë sëtë më këtuj. Thash edhe kut një më dhamë zemra, që kjo tokë, që kjo gjakë, që kjo delë, për qëtë venë që to, kjo është prazbur. Lullat e këti veni shkun, kanë me të në therra to. Qëka mëj me punë sotëri? Asë në punoj, asë në kry kurfar punës që se lëgunat shkun. I morë Gjermania, Finlanda, Danimarka, Norvegia, Suedia, Belgjika, aja qëtë, aja qëtë, Australia, Amerika, zëketë, shkun. Edhe për të ditë të bërit qëtër të lafë zbonë në gjemë të rivesh, kur u mërë viza dhe kur të të mërë viza, qësh me dalë? Me deshë me punu dhe këtu ka punë.
nuk bën më shu. Na duhet me konën këta izraelitët, izraelit, ishin shumë komtar. Shumë. Na duhet me konën herë më shumë se ata komtar. Edhe me dhonë për këtë Kosovë, se këna dhonë që 2000 vjetë, s'këna po shtetë kur, vesh në kanë plaskit, në kanë vrat, në kanë burgos, në kanë sakatos, sot për liri, për tjo dhe filoni ka bërë kërë, dhonë du me shku me bërë. Në bërë sot të e bërë, dhe të e bërë kërën, e bërë shpijin, e bërë nusën, e bërë gjitha i bërë, ka da njerë, pak pak ma dhe mësë me shu këtë venë, qëre, se sot jenë këtu, s'ka njeri që kalën kësajte. Kuna mi thonë të unë gjatë jetë si, për para, kërë këna po shqitorën, e këna po shqitorën e të po, se ishtë ditë ato në ditën, gjyshi, sër gjyshi, aj, migja i babës, në këna këna thonë dyqë, o mo gjyshë se këna pos. Aj, aj e si je, la razola, si je filan kuj, aj, aj, mirë, aj e si je, kuj e që je. E, sot s'ki kuj e kuj. Gjallë një e kuj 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 e ku